Njëkoh, kur roli i shtetit është vendimtar për të përballuar kriza si ajo e shkaktuar nga COVID-19, Shqipëria është ndër vendet më të keq qeverisura në Evropën lindore, sipas BERS. Madje në këtë indikator vendimtar për ekonominë e tregut, vendi ynë ka bërë regres gjatë 4 viteve të fundit. Sipas ekspertit Zef Preçi, një rezultat i tillë ishte i pritshëm, duke gjykuar institucionet e dobta dhe të politizuara, por në kushtet aktuale merr një rëndësi jetike. Është një situatë që për fat keq është përsëritur në të gjitha zgjedhjet që kemi patur mbas vitit 1990, karakterizohet kryesisht nga coptimi i fondeve publike, kënaqja e intereseve të vogla, nga eficiencë ulet dhe korrupsion në shpërndarjen e fondeve publike dhe pasurive publike në tërësi, dhe një të kohë një shkrehje e administrative. Për vitin 2021, roli i shtetit do të vi duke u ndjerë më shumë se sa më parë, pra ka nevojë për një funksionim më të mirë të shtetit, në kushtet konkrete në cilat ndodhet ekonomia e Shqipërisë, procesi i rinëkëmjes ekonomike për mbas pasojave të tërmetit 26 shtorit 2019, merr një rëndësi të posaçme. Sipas ish ministrit të ekonomisë, Zef Preçi, qeverisja e mirë duhet të jetë fokusi i qeverisë që do të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit, e për këtë ka përpara disa sfida kryesore. Sfidë kryesore ka rivendosjen në funksionim të administratës dhe shërbimeve publike në tërësi, frenimin e përkesimit të funksionimit të kësaj administrate. Qeveria e do të ndodhet në presion për të rritë taksat apo për zgjeruar bazën e datim paguzve, pra kontribuzën datim e taksa, reduktimi i korupcionit, reduktimi i sektorit informal të ekonomisë, vënje në funksionim me hallkave të rëndësishme të drejtësisë, sepse janë të lidhura pasgjithshmërisht me krimin e biznesit, me të sfidat e qeverisë së re. Me termin mirë qeverisje kuptohet shfrytëzimi maksimal në mënyrë transparente dhe me eficiencë i parave të taksa paguesve dhe roli i administratës në garantimin e konkurrencës në treg dhe mbrojtjes së interesave të publikut. Çdo devijim nga këto parime lidhen me keq qeverisjen, e këtu qeveria, sipas vlerësimeve të BERS, ka ngelur në klasë.